Si tham do flasim për politik, por jo vetëm, dalim e të reforma zgjedhore dhe gjithë pregatitet para zgjedhjeve parlamentare të vitit 2025. Adriatik Lapaj nga Lëvizja Shqipëria bëhet, e kam në studio, faleminderit Kënaqësi. Kënaqësi, mirë se u gjeta. Në kohë na është bashkuar edhe Genc Burimi nga Parisi. Genc, përshëndes, faleminderit. Po, përshëndes. Adriatik, dua ta filloj bashk diskutimin. Ke patur një tur takimesh në Athinë dhe në Greqi, patjetër. E duan emigrantët votën dhe pse nuk po realizohet? Vota e emigrantëve, flasim. Megjithëse kemi dhe Gencin, dhe Genci është një avokat, padyshim. Absolutisht që e duan, sepse Shqipëria është edhe vendi i tyre. Në Shqipëri jetojnë familjarët e tyre, në Shqipëri ndodhen pronat e tyre, në Shqipëri sipas të dhënave zyrtare rezulton se emigrantët sjellin mesatarisht në vit 1.2 miliardë euro, që do të thotë, po të mos e donin Shqipërinë, nuk i sjellin investime, kursimet e jetës së tyre këtu dhe të investojnë. Në këtë kuptim, absolutisht që e duan dhe masivisht po e tregojnë në të gjitha takimet që ne po bëjmë. Ne ishim në Rom para 10 ditësh, të dielën e kaluar, këtë të diel ishim në Athinë, po shkojmë në çdo kryeqytet dhe në çdo qytet të madh ku ka përqendrim shqiptar, siç e kemi thënë në këtë studio, se unë te ty e kam thënë që do shkojmë në 20 destinacione dhe masivisht po vinë sepse ne nuk i nxjerrim aty as me vende pune, as me para, as me autobus, as me kërcënim. Ne bëjmë njoftimin në këtë vend, në këtë datë jemi dhe njerëzit vinë masivisht dhe janë entuziast. Përse? Sepse ndjejnë që kjo është një e drejtë e tyre. Pastaj në raport me të drejtën tonë, kushtetuta jonë në 45.1 e përcakton qartë që çdo shtetas i Republikës së Shqipërisë, pavarësisht ku ai jeton, ka të drejtë të zgjedh dhe të zgjidhet. Që do të thotë, ata e kanë këtë një të drejtë kushtetuese. Në këtë drejtim ka dhe vendim të gjykatës kushtetuese të dhjetorit të vitit 2022, i cili ka lënë 12 muaj afat për Parlamentin e Republikës Shqipërisë për të plotësuar vakumin sa i takon nevojës për të plotësuar kuadrin ligjor në raport me kodin zgjedhor për të drejtën e votës së diasporës. Këtu nuk bëhet më çështje fjalë për një çështje dëshire. Këtu është çështje e niveli kushtetues. Gjykata kushtetuese është shprehur që duhet plotësohet ky vakum dhe kësaj kategori qytetarësh duhet i jepet kjo drejtë dhe duhet të jetë aplikueshme. Dhe më kuptoni qartë, në momentin që kemi një vendim të gjykatës kushtetuese, i cili përcakton qartë nevojën për të plotësuar ky vakum ligjor, e që përcakton qartë afatet kur kjo duhet të ndodhë, çdo palzgjedhje që do të zhvillohen te këtë vendimin të gjykatës kushtetuese kanë probabilitetin e lartë për të konsideruar si antikushtetues. Megjithatë, Adriatik, duket që partitë më dha sigur nuk e kanë shumë dëshirë votën emigrantëve. Partia Demokratike nuk e ka kërkuar, ose thjesht e përmend her pasere, Zoti Berisha jo, më saktë, Partia Demokratike Zoti Basha e kërkon, Zoti Berisha nuk kërse e përmend, pothuajse në rreshta, në nz, ndërsa Zoti Rama deklaroi që shumë e vështirë, ndoshta teknikisht. Nuk është absolutisht fare e vështirë teknikisht. Zoti Rama gënjeu, ta them me përgjegjësi të plot, kur tha që duhet një regjistër për diasporën, sepse asnjë shtet i cili aplikon votën e diasporës nuk ka regjistër të diasporës. Nuk është e nevojshme të ketë një regjistër, sepse krijimi i një regjistri të diasporës është i pamundur i nderuar. Përse është i pamundur? Sepse një qytetar që sot jeton në Filadelfia, nesër mund të jetojë në New York, pas nesër mund të jetojë në Texas. Një qytetar që sot jeton në Itali, pas një viti mund të jetojë në Gjermani, pas një viti tjetër mund të jetojë në Çeki, pra mund të lëviz. Dhe kjo bën që ti ta kesh të pamundur ta ndjekësh dhe ta gjurmosh. Por bota e ka zgjidhur këtë problem. Shikoni Kosovën. Ka një regjistër të diasporës Kosova? Nuk e ka. Por si votojnë qytetarët shqiptar të Kosovës në diasporë apo të etnive të tjera? Votojnë përmes një platforme e cila është sot e pranuar në gjithë botën si standard. Dhe ky është dhe propozimi ligjor që ne i kemi çuar parlamentit. Si krijohet një portal zyrtar i administruar nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve dhe Gjendja Civile e Republikës së Shqipërisë dhe në këtë portal i cili hapet X ditë para zgjedhjeve. Për shembull, 60 ditë para zgjedhjeve bëhet funksional, qytetarët futen dhe shprehin dëshirën për të qenë votues në ato zgjedhje. Pra në çdo palzgjedhje aplikojnë. Shprehin dëshirën online duke futur aty të dhënat e tyre, numrin e identitetit, të kartës identitetit apo të pasaportës dhe automatikisht gjenerohen në sistem si votues nga jashtë territorit. Pasi aplikojnë aty dhe adresën zyrtare të qartë ku banojnë, duke e vërtetuar dhe me dokumentacion, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka detyrimin të çojë atyre zarfin postar. Kështu veprohet nga Kosova. Përmes zarfit postar, ata votojnë edhe zgjedhjet konsiderohen. Nëse do aplikohet Adriatik, shkurtimisht për kaluan para se të burimi, ju keni besim që mund të jetë një proces i drejtë, sepse opozita një pjesë
ka patur shqetësime që mund manipulohet e tjera. Ta kanë frikë nga vota e diasporës vetëm për këto arsye që do të rendisun tani. E para, nuk e blejnë dot. Nuk e blejnë dot, ma as me 50 e as me 500 euro. E dyta, nuk e kërcënojnë dot me vëndin e punës, se nuk i pyet njeri fare, se nuk i ka në dorë. E treta, nuk e kërcënojnë dot me të fortë, që i dhunojnë qytetarët apo i marri kartat e identitetit jashtë qendrës votimit, se nuk i kanë këtu. E katërta, nuk u dërgojnë dot tatimet që të mbyu biznesin, atë u cënoj biznesin, atë u vendosë gjoba. E pesta, zotri, këta, qytetarët ta në diaspor, nuk i marrin dot si delet me autobuzë lart e poshtë, e televizin për Shqipëri, por aty e kanë të pa mundur të aplikojnë këto metoda të cilat janë metodat pa drejta, pa ligjshme. Dhe e fundit, këta nuk mund të heqin as kempet, as pensionet e invaliditetit, as pagesën e ndihmës ekonomike, apo t'u japin në padrejtësi, se ke shumë raste ti që e marrin kot ndihmën ekonomike. Me xhip tipi fundit ai dhe merr ndihmë ekonomike, po se vetë voton parti në fjalë këtu. Këtë nuk e bëjnë dot me diasporën, këta dhe ndaj nuk e duan. Nuk e duan kaq e thjeshtësh sepse e din që vota e diasporës këta i ndëshkon. Po, i ndëshkon, ka që thjeshtë. Burimi, ti si e shikon diskutimin për votën e emigrantëve dhe Lapa është i qartë që ose do pranohet dhe do aplikohet vota emigrantëve në 2025-ën, do jetë një votim i cili do jetë jashtë kontrollit të partive kryesore politike. Lapa është i qartë i këtëtarë, kjo është diagnozë, për nuk është gjithje. Lapa i fletë si për dikanë. Kjo është diagnoz. Dim fare mirë që po më ofroi dhe zgjidhjen siç është Kosova. Nuk e di nëse e dëgjon. Nuk e dëgjon. Lapa i sot çoi nga naime në sekretarin. Është diagnoz, po nuk është zgjidhje sot. Lapa. Shkrimin më dëgjon apo jo? Më dëgjon? Dëgjon më jo. Lapa. Jepi Lapet shkrimin më të madh, më të rëndë që ka dalë sot në Francë, në Mediapart atë çova. Për Shqipërinë me titullin më madh, Autokrati Edi Rama, që preferohet me prandimin. Autokrati. Atëherë Lapa, këtë bësh një autokrat. Ti mund të thuash sa duash ti që ka rëndësi vota diasporës, ka rëndësi kjo. Konkretisht ti Lapaj, je i gatshëm? Lapaj e kam, mund të lutem. Lapaj e kam. Në 2025-ën? Zoti Burimi, mbiemrin e kam Lapaj se po gabove që në fillim gabon dhe rrugës pastaj. Je i gatshëm ti që në 2025-ën kur ti do të prapë ky zgjedhje ky Edi Rama me këto dallëshvërishje që bën me kodin zgjedhor. Je i gatshëm ti të mos i njohësh zgjedhjet duke respektuar këtë rast, vendimin e gjykatës kushtetuese, e cila thotë që vota e diasporës është detyrim ligjor, pra nëse kjo nuk respektohet, për mua zgjedhjet janë të pa njohshme, të pa drejta. Ti je i gatshëm të mos e njohësh, apo do jesh me amerikanët prapë, kur amerikanët e njohin, ti i njeh, se ti në Amerikë ishe. Ti nuk thua amerikanëve të ndërhyjnë, e ti japin shqiptarëve, një drejt kushtetuese, siç është vota diasporës. Të merresh me Ramën Llapaj është kohë e humbur, ti je shumë më mirë autokrat, sot shtypi francez sot. Zoti Burimi, duhet kemi së pari mirësinë që mbiemrin njëri tjetrit t'ia themi sakt se është shumë i rëndësishëm. Jo për faktin se unë prekem nga kjo, po për faktin se mbiemri nuk është pronë ime, është një kategori e shumë të gjerë njerëzish. Ashtu e para. E dyta, në lidhje me atë që thatë ju, ne po bëjmë pjesë të subjektet të cilët po luftojnë fort për ta mundësuar këtë gjë. Që do të thotë po e themi të vërtetën si që është, që do të thotë po shkojmë e po i takojmë njërzit, po i mobilizojmë, e që do të thotë nuk do ngelemi peng thjesht i votës nga jashtë, po edhe nëse këta nuk e mundësojnë, do mobilizojmë struktura tona ku do janë për të shumë njëzit. Do e njësht, apër të njësht jetë, Lapaj, bërë një të mbaroj unë, apo... Bërë një pyetje, bërë një pyetësime. Po pra po, po të shpjegoj pra. Më respektot, bërë një pyetje, do e njësht, apo jo zgjedhjet... A, do më të gjosh tani, se ti ke pjetje në dorë, unë kam përgjigje. Ta të gjëm njëri tjetër. A, do më të gjosh tani, ta të gjëm njëri tjetër. Ti ke pjetje, unë kam përgjigje. A, e bërë pjetjen. Më lërë të përgjigjem. Dhe të jesh i Amerikanëve, Burimi i Shqipëri nuk është gjë keqe, se i... Qa se të gjojnë, që se kërkon Amerikanëve, thot... Të kërkon Amerikanëve, se që kam unë shok, klasë dhe i kam Amerikanëve. Jo, po them, të jesh i Amerikanëve nuk është gjë keqe, se para njerë, me radhë. Mirë, po se nuk dëgjohet, nuk dëgjohet. Po, besoj regjia do në ndimoj, do në ndimoj dhe regjia. Dhe mua është të meshme, nuk dëgjohet lape, është mua është të meshme. Nuk dëgjohet, po nejse, më lërë të të përgjigjem. Me Amerikanët, të ndikojnë Amerikanët, me qëse që ka miqë të Lapaj, tek Edi Rama, që të mundësojnë, po nuk e dëgjoj më burë, dhe të arrisë të se të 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 të
Ta zbatoj. Dikot amerikanët thonë dhe mos u merr me Ramën. E para një herë o zoti Burimi, duhet kuptosh një gjë që unë amerikanët nuk i kam kartopec e xhepi, edhe nuk i kam shoklase. E para një herë. Pita, a të mbaroj unë tani një sekondë tani mbaroj. Po të mbaroj pra tani. Pra po të them. Po të përgjigjem pra. Po të them që nuk i kam shoklase zotrinjt dhe nuk vendos unë çfarë bëjnë ata. Ata bëjnë atë që duan. E dyta. E dyta. Mirë. Zotrinj të, a do të gjosh tani apo do përshurmusin tani? Do të gjosh këtu tani? Jo të atë redhe shumë, me mua, thash, amerikanë me dosin, tja kërkosh. Ve ti kërkosh, mi që të bijet dhe heldi më zdigjet, tje dhe këtë në Ramës dhe për amerikanëve. Këtë drejt. Burimi po ta lëm, po do më lësh të flas apo s'ke, se s'po të marr vesh. Që ta dëgjojmë, ta dëgjojmë. Po çat ti na flet nga Oksidenti, po pa kulturë Oksidenti jo burr, të flasun. Po lëre kulturën tani, olla, pa çka kulturë, tani jemi. Po të flasun. Ka kulturë fare me njerëz që bëjnë gjë të tjera. Po të thotë tani apo të. Mirë, o gjë të qendrosh llafa që ishe, o gjë drujt jo, se në asnjë perëndim s'kemi ne. Unë kam mbi emrin Lapaj, të lutem. Mbi emrin, a do ma të lutem do vazhdim të thënë. Kulturë, ke parti tregon kulturën ti mua. Lapaj. E ke parti në Francë apo kulturë? E kam mbi emrin Lapaj un zotri, nuk të le të flasësh po më deformove mbi emrin. Zotri. Unë kam mbi emrin Adriatik Lapaj. Nuk të le të flasësh po më devijove. Burimi, të lutem. Ta bëjmë era. Mësoj si e kam mbi emrin. Ta bëjmë era, ta respektojmë njëri tjetrin. Ta mbaroj pastaj do pyetë çike komente. Meqense Burimi e ka me ra këtë punë, i bëj thirrje ambasadës amerikane këtu nga televizioni juaj, që të detyroj me të gjithë instrumentat politik që ka, pushtetin zbatoj një vendim gjykatës kushtetuese në një vend normal. Tani jemi dakord. Më lër tani të mbaroj. Po thosha që, po si bravo mo, ti kujton se kam komplekse të tilla unë që ja bën bravo, çfarë? Si ke bravo? Foje. Kam pushtimin që zgjoni të prishim amerikanët. Është pushtypja ime që zgjoni të prisheni. Edhe o zoti Burimi, je duke fol me njeriu që po lufton natë ditë për këtë kaos tani, se kthe dhe në qesharë ke gjë. Tani po të shpjegoj. Isha unë ai që sapo të citova që bërja e zgjedhjeve në një vend si Shqipëria, te i vendimit gjykatës kushtetuese krijon probleme kushtetuese. Po ta thojmë unë, nuk ma the ti mua, ta thash unë ty. Dhe po të them edhe një herë që un po punoj për ditë bashkë me ekipin ton dhe po shkojmë po takojmë njerëzit në diaspor, po shkojmë po takojmë, sot kam qenë në KQZ, kam takuar zotin Ilirian Celibashi, komisionerin, për të kërkuar, sepse kemi çuar kërkesën për të mbledh firmat zotri. Për të marr formularin për të mbledh 20.000 firma dhe sot kam qenë në KQZ dhe javës tjetër del vendimi, pasi të dal formulari i mbledhjes firmave, do të nisim e do të mbledhim 20.000 firma për të kërkuar iniciativë ligjore qytetare, si pas në një 81 kushtetutës, pra mes firmave që do të mbledhim, do t'i qojmë në parlament si iniciativë qytetare për t'i detyruar që votën e diasporës 1 dhe hapjen e sistemi 2, si pas të dy vendimeve të gjukatës kushtetuse, njëri të 2021-shit, njëri të 2022-shit, të mund të votojnë deputetet me hirë ose me pa hirë, pra të votojnë dhe thonë jo shumë, ose të votojnë dhe thonë po. Nëse këta sërish do të thonë jo, edhe pas depozitimit të propozimit qytetar nga ana jon, pra të iniciativës qytetare, ne do të shkojmë e do të përballojmë në zgjedhje. Më shumë se kaq, nuk kemi instrumenta juridik në dorë. Në rregull? Do i njohësh zgjedhjet, në rregull? Brigjë. Do i njohësh zgjedhjet? Dakor, zoti Burimi, përgjigjja ime që kjo që thash. Mirë, do të kaloj në një tjetër pikë. Do të kaloj në një tjetër pikë. Dakor. Do të kaloj në një tjetër pikë, pastaj edhe te Burimi, Lapaj. Çfarë po ndodh me reformën zgjedhore dhe duhet sipas jush të hapet lista një propozim që keni bërë dhe më herët, pra Shqipëria një zonë zgjedhore. Jemi ende në kohë, mund të bëhet, ka një dakordsi edhe nga Partia Demokratike me sa kanë parë. Ju e dini që deri para pak muajsh as i konsideronte njëri fare këto gjëra. Ju jeni të ndërgjeshëm tani. Kush e kishte mendjen këtu për të folur për hapje sistemi e për votë? Kush e do përveç jush, Partisë Demokratike, partitë të tjera, kush e do tjetër? Fal presionit qytetar. Mos e relativizoni këtë. Fal presionit qytetar që po rritet dita ditës dhe diskursit publik që po shtohet dita ditës, komisioni u krijua e komisioni tashmë po bën dëgjesat publike. Ne kemi qenë komision. Unë nuk kam shumë besim të ata, po nga ana tjetër, paralelisht, ne kemi çuar 140 deputetëve dy projekt ligje. Një për votën e diasporës, dy, pra i dyti, për hapjen e sistemit dhe kthimin e Shqipërisë në një sistem proporcional kombëtar me lista të hapura. Për këto dy nisma, të cilat
Dhe në 15 mars, parlamenti duhet, pra Komisioni i Reformës, duhet i marë konsiderat si pas detyrave të lënë nga gjukata kushtetuse dhe si pas propozimeve që janë bërë, nëse ata shprehen për po dhe reforma ndodh, shumë mirë, ecim për para, garojmë. Nëse ata shprehen jo dhe nuk e mundsojnë këtë të drejtë të qytetarëve shqiptarë për të hapur garën më në fund, ne javës tjetër nisim mbledhjen e 20.000 firmave të cilat do t'i depozitojmë si iniciativë qytetare në kuvend e kuvendit do t'jeti detyruar të shprehet. Çka themi e bëjmë. Kjo është ajo që kemi sot në dorë. Nëse nesër në dorë qytetarët duan të na japin më shumë, që ato që themi t'i bëjmë më shumë, kjo është në dorën e qytetarëve. Ne sot në dorë këto instrumenta kemi. Kemi neni 45 kushtetutës, kemi neni 81 kushtetutës që na mundsojnë që të çojmë iniciativa ligjore konkrete edhe të çojmë proceset përpara. Nesër në vot qytetarët do ndajnë, a do vazhdojnë me modelin e këtyre që e kanë marrë peng Shqipërinë e që sot edhe pse 78% e qytetarëve shqiptar mendojnë që diaspora duhet votojë dhe janë sondazhe edhe të televizionit tuaj dhe të televizioneve të tjera. Edhe pse sot 84% e qytetarëve shqiptar mendojnë që sistemi duhet të hapet, prap kanë arrogancën të mos e marrin në konsiderat dhe të bëjnë rezistencë. Nëse qytetarët duan të vazhdojnë me këta, është zgjedhje e tyre. Nëse qytetarët duan të vazhdojnë me modelin e atyre të cilët ato që thonë i bëjnë, ja ku e kanë mundësinë, edhe ne do t'japim një ofertë politike. Pyetja para se kaloj te Burimi, po diskutoj shumë për një federat të opozitës. Po, Burimi vetëm edhe një pyetje dhe kaloj te ty. Pas, më duket se dëgjova Navalnin. Tamam si Navalni. Ka kemi dobë Navalnin. Mirë, s'ka gjashmëri me Navalnin. Dhe s'pas Navalnin. Po çfarë thua se kemi? Çfarë do të bëshmë një regjim? Ja, se Navalni është tjetër, ka tjetër, po mirë. Më le ta bëj edhe një pyetje Burimi. Po më drejtua, e ka Lapaj Burimi, Burimi se do të sa dëgjon. Se ka problem, nuk na dëgjon. E ka Lapaj Burimi. Jam i sigurt që e ngatron. E ka Lapaj. Por dua të bëj edhe një pyetje tjetër për Federatën e Opozitës, si po diskutohet kohët e fundit. Për gjithë faktorët opozitar, jeni gatshëm për të bashkuar në këtë federat që po krijohet, do krijohet, apo jo? Nuk do bashkojmë me askënd përveç se me qytetarët e Republikës Shqipërisë. Ka ardhë koha të ketë një ndarje të madhe mes të shkuarës dhe të ardhmes, mes pengmarrësve dhe të marrurve peng, sepse ata që sot duan të bëjnë federatën që ju thoni, janë autorë të kostumit të qepur për Edi Rama në 2008 me ndryshimet kushtetuese, janë bashkautorë të kodit zgjedhor që sot e mban Shqipërinë peng, sepse dje kishin pushtet e mendonin që nuk do binin ndonjëherë nga pushteti, dhe janë autorë të mos ndryshimeve të ligjit herën e kaluar kur u diskutua për reformën zgjedhore. E dini ju zotri, ju e dini mirë që kemi mbledh 50.000 firma përpara 5 viteve që i çuam dhe atëherë Partia Demokratike nuk pranoi që të hapeshin listat dhe të mos bëj sistem proporcional kombëtar. Nuk ka bashkim me askënd i cili i përket një modeli të së shkuarës. Ne jemi në rrugën tonë për t'i dhënë qytetarëve të Republikës së Shqipërisë një ofertë të re e cila nuk flirton as me ata që kanë qenë dje të korruptuarit e djeshëm, e sot bëjnë si të ndershmit e sotëm, as me ata që janë të korruptuarit e sotëm e vazhdojnë i mbajnë peng shqiptarët. As me ata të cilët dje e kanë vjedhur Shqipërinë pak më pak se këta sot, as me këta sot që e vjedhin pak më shumë e shumë më shumë se ata dje. E ke vjedh pak apo e ke vjedh shumë, e ke vjedh zotri. Dhe ne nuk mund të hym në marrëdhënie me askënd që e ka vjedhur Shqipërinë. Sot jemi në epokën ku shqiptarët duhet të ndahen një herë mirë nga ata që e kanë vjedh vendin e tyre. Nuk ka burra të mirë meqense e kanë vjedh më pak, e meqense këta sot e vjedhin më shumë, të bëhemi bashkë me ata që dje e vodhen më pak, se do e ndrojmë këtë sot. Jo, ata që kanë vjedhur Shqipërinë duhet jenë një anë e një brez i ri që pretendon të ndërtojë një shtet të së drejtës, duhet jetë përballë tyre. Uj me vajin nuk përzihen, zotri. Përzihej sa të duash, kanë densitet të ndryshëm. Kështu që nuk ka për të pas bashkëpunim me asnjë dhe askënd i cili i ka hyrë në hak shqiptarëve dje apo po i hyn hak shqiptarëve sot. Pik. Duan shqiptarët të rrinë me modelin e vjetër dje, le të rrinë. Duan të rrinë me këta që i vjedhin sot, le të rrinë. Duan një model të ri politik që ftohet dhe fton qytetarët e kësaj republike për të ndërtuar një sistem gare, meritokracie. Zotri, nuk po kërkojmë gjë, e them për të disatën herë, nuk po kërkojmë asnjë post, nuk po kërkojmë asnjë përqindje ministrish, nuk po kërkojmë asnjë përqindje drejtorish. Po kërkojmë që të imponojmë rregulla loje ku më të mirët të fitojnë, ku gara të dominojë, ku djali i atij i cili nuk ka qenë drejtor, ministër apo kryeministër,
e që jeton me punë të ndershme nga mjezin dark, të mos paracaktohet nëse konkuron për diçka me djalin e ati i cili ka punuar polic, ka punuar infermiere, ka punuar pastrus rrugësh, ka punuar në rrugaur, ka punuar peshkatar, bujk, fermer, e me radhë. Duam ndërtojmë një republik ku ai që është i zoti të jetë ai që na udhëheq në çdo fushë jetës. Duam të ndërtojmë një republik që nesër shkollat, më dëgjoj me vëmendje të lutem, shkollat nesër të jenë të mundshme për të gjithë qytetarët, për fëmijët e të gjithëve atyre të cilët nuk kanë mundësi, që edhe ai që e ka prindin me shkollë dhe ka mundësi ta mësojë në shtëpi, të mësojë aty në shkollë, po edhe ai që e ka prindin ndoshta të paditur sepse ashtu ja ka sjellë jeta, të mos penalizohet e sërish mësimet i bëjnë në shkollë, e kur të shkojnë në shtëpi, ai talenti që e ka prindin pa mundur për ta mësuar, ti ketë bërë mësimet në shkollë. Pra duam ndërtojmë një sistem që e mundson shkollimin e fëmijëve në shkollë, një sistem që krijon barazi për të gjithë, një sistem që fëmia i atij që nuk ka mundësi për ta promovuar e për ta çuar sa më lart, të ketë mundësi që të garojë e të ecë në jetë nëse mëson e nëse ngjit shkallët një nga një. Këtë duam të bëjmë. Kjo nuk është çështje, edhe e mbyua. Kjo nuk është çështje që ne sot të bëjmë aleancë me këdo për të rrëzuar dikë, sepse ky dikush i sot bëri aleancë dje me çdo qelbësirë të mundshme për të rrëzuar ata dje dhe ja ku e keni rezultatin. Qeveriset Shqipëria në sektor të ndryshëm me banda zotri. Qeveriset Shqipëria me njerëz të cilët e vjedhin dhe po i bluajnë palcën se kockën ja kanë ngrënë. Dhe ajo që duhet të bëjmë është të distancohemi nga ky model një herë e përgjithmonë, që të vëmë në qendër të shtetëndërtimit meritokracinë, të hapim garën, se po u hap garën politik, do hapet garën biznes. Sot ke 5 biznesmen të cilët janë praktikisht politikanë më të mëdhenj të vendit, e cilët zaptojnë gjithë vendin përmes emrave të tjerë. Dhe ne duam që të ndërtojmë një sistem nesër dhe një shtet ku më të mirët të ecin e më të mirët t'ia dalin, një sistem që kanë themel të vet llogaridhënie, një sistem ku referendumet janë baza e qeverisë së një vendi, që do të thotë, nëse ti si kryeministër apo kryetar bashkie merr një vendim që vjen haptazin kundërshtim me interesin publik, qytetarët kanë mundësi të të korrigjojnë përmes votës në referendum. Burimi, duket i qartë lapa i. Si e shikon ti? Jo, jo, i qartë për ty. Kolegi dashur. Ç'është kjo pyetje? Si pyeti dhe unë e kisha edhe konstatim. Më lejo ta bëj unë konstatim. Ç'është kjo gafë, gazetareske? Të të mëto vendimin. Si i qartë? Ky ta mos apo të thatë që ky qeveri vendi ozit nga bandat, nga bandat. A është demokraci kjo? Si dashkë ti lapë të shqiptarëve? O votori për ne, o mbani në përgjegjësinë. Si votoi shqiptari shkret në një sistem ku udhëheqin bandat. E preti në Rusi ai e kuvendit të ju që quhet Boris Najedin, që mbrolli 200.000 firma. Dhe asiu në regjistroi Putin. Po hajde o zoti Burimi, bëje më mirë. Hajde se nga Parisi duket më lehtë. Hajde këtu, hajde. Po e propagandën apo ju? Hajde bëje më lehtë, hajde. Hajde se nga Parisi e diun e ke kohaj. Hajde këtu. E kjo është ima juaj nga Parisi, nga Lani, nga Lani. E kjo është ajoni, ajoni llapaj. Ne mohoni. Si mendon ti të rrezosh ti? Lapa e kam emrin unë. Është jo etike nga ana juaj. Po bën fushat ti në Zvicër, në Francë ti kështu që është normal që popullit duhet meritokraci. Ti je Francë po duhet meritokracia. Un popullin tim nuk e trajtoj si popull që shitet dhe blihet. Ju që e trajtoni kështu bëni gabim. Un besoj te populli im dhe këtu do jeni, këtu do jeni, këtu do jeni. Këtu do jeni do ta shikoni. E di pse shqiptarët, e dini ju pse shqiptarët e kanë trajtuar kështu votën, se nuk kanë pas alternativë, se kanë parë që ata lart bëjnë pazare. Bëjnë pazare ata lart, e kur bëjnë ata lart pazare, sigurisht që dhe qytetari poshtë do shojë e do sajohet. Jo zotri, janë tradhtuar aty lart. Janë tradhtuar politik, janë tradhtuar nga komisar, shefat e komisarateve, që vënë atje denoncojnë qytetarët dhe i shesin dhe bandat aty, edhe vriten lart e poshtë. Janë tradhtuar nga politikanët. Të cilët, dëgjoj këtu, dëgjoj. Janë trajtuar nga politikanët. Të cilët pasi i marrin votën, bëjnë pazare për 20% në administratë, bëjnë pazare për 30% në ministri, bëjnë pazare lart e poshtë. Shikoj kush është pronari më i madh i Shqipërisë sot. Kjo në vlerësimin që i bëni qytetarëve është i gabuar. Jo zotri, nuk kanë pas alternativë, se janë tradhtuar. Dhe ta shikoni ju çfarë do të ndodh. Ta shikoni ju se si qytetarët do ndërgjegjësojnë. Janë tradhtuar zotri nga ata të cilët tipo i mbrojnë këtu. Tipo i mbrojnë këtu. Po, ti po i mbron këtu. Mësoj, me fakte, këmbrojmë. Mësoj, këmbrojmë. Ata që kërkon që të bashkëpunoj unë, nuk bashkëpunoj me krimin unë zotri, edhe pse ka 10 vjet. Harroj këtë punë. Unë jo. Më thuaj këmbrojmë. Me këtë bashkëpunoj zotri. Unë s'me fare, unë s'me përgjim përte, unë them ty, dëgjova ty. Me këtë bashkëpunoj pasaj. I bërë propagandë, i thë shqiptare. Të bashkëpunoj me ata që kanë 10 vjet. Barojmë për ta mbarojmë, o zot.
I thë shqiptarëve, o votoni për mua, thë për neve, ose mirë dhe personi. Jo, stash ata. Nuk stash ata. Nuk stash ata. Kusi do të edhe njerë, të votojnë shqiptarët i sistem ku nuk mund votohet. E kuptojnë mirë qytetarët e këti vendi. E kuptojnë mirë, e kuptojnë mirë. E kuptojnë mirë edhe kujt i shërben kjo e diskursit që përdor ti. Lapaj. Jo, lapaj e kam. Intelektualisht i ndershëm. Lapaj e kam. Ti në Shqipëri u dhëqin bandat. Si do të gjeni një vend që u dhëqin bandat të votosh në mënyrë normale? Intelekti im me 18 vjet klasë shkollë se kupton të arsyen tënde. Si do votosh ti në një vend të Rusia ku i jeton bandat? Kshu e kuptoj. Rrëzojeni ju me revolucion. Merrni kazmat, lopatat e bjerin. Ose në Shqipëri ka një mejdan. Rrëzoj, hajde, rrëzoj ti. Unë me vot di. Unë s'di rrugë tjetër veç votës. Unë kërkoj zëmër, i flasë zëmër së qytetarëve. Ti e bën ndryshe, hajde bëj. Unë jam rehat. Po bëj më ti kur e dike si u bëga, pse se bëndi, pse ma mëson mua ti. Unë jam qytetar, si thoshte një kritikë. Tarjeti na tregon se si bëhet nga Parisi. Bëje. Kritiku për dikës bërë romane. Bëje. Unë të gjykoj ty do votë. Mua do më gjykosh. Unë rrugën e kam të qartë. Rruga ime është rrugë e vlerave. Rruga ime është rrugë e bashkimit të madh qytetar. Rruga ime është bashkimi intelektualve. Rruga ime është kompromis votës, votës. Rrugë e bandat i thot bashkim. Rrugë e grinë e bandat. A ke zgjidhje? A je gati të shkosh të bësh grevë urie? Po, zgjidhje e drejtësia është spaku... Amerikanë të rëshetit, a ishtë gati ti të dili për para, zotit Blinken me parrula, mos hajde i shtërgodorën një autokrati, si që bërë në Egjipt me alëcisi. Po, jazë. Po, Lapaj, si e thete ti, është e ka mirë në Amerikanë, si mund të protestante... Franca, kolegu im francez, letoje, Jean-Anot de Rens, të dha shëmbullin, ke artikullin ka qike, autokrati me të kërkoj shumë vjetë që ju bëra emocional me ju, keni të drejtë. Po mirë. E i tha për një borbe. Burimi. Po e këthe mi pak në Shqipëri, se unë e di që mu zgjatemi shumë duke ndalur në shëmbullin të nërkomtarë. Çfarë nuk shkon te qasja e Lapaj që ty nuk të pëlqen? Pra duket që thot Lapaj dua meritokraci, të hapet gara, ai që e meriton të marrë atë që i takon. Shumë. Edhe një herë, janë, si thua, janë teza që unë dëgjoj përdit, janë shumë të nevojshme që dëgjojnë në fushat elektorale perëndimore. Problemi i meritokracisë është shumë i ndjeshëm edhe këneve. Pikërisht në Francë bëhen shumë reforma në mënyrë që fëmijët me PR nga familje imigrante të varfër të përzihen me fëmijët e familjeve të pasura. Për të arsyer në Francë ndodhi dhe që ndodh kur një javë rezistoi ministri e re e arsimit kombëtar francez. Një javë rezistoi. E rrozoi e mori para dy javësh apo që para një jave. Na koni pse? Sepse shtypi zbuloi që fëmijët e saj ishin në shkollë private që kushtonin sa frëngu pushën dhe ajo të japi leksione morali fëmijëve të varfër, por këto gjë e dëgjojmë në Francë. Po të gjenë një sistem demokratik, ku francezi mund të ndryshoj me votën e ti, qeveri, ku se në Shqipëri, kam baroj, më bërë i pyrë, kam baroj, në Shqipëri, të që thotë Lapaj, se u qetsuan tonë, Lapaj kërkon, Lapaj, se mos e nga tro, e ka Lapaj, Lapaj, falenderit, Lapaj kërkon të ndryshoj sistemin, brënda sistemit, është e pa mund, dhe vetë sistemi është i kapu, vetë Lapaj e tha, që kapin bandat, pra ose ky sot, Lapaj, të shkoj, nëse do të politik, të të rojë guzim, si Navalni. Ti zë për një mandhe që në Tiranë, ose të rojë si Navalni, jo, këshu di unë të apëj. Unë këshu di. Si Navalni të apëj. Lapaj e beson që vota mund të apëj në dëshiri. Të dëshmoj këtu në Paris, Zoti Burimi, i dashur Zoti Burimi, unë kaq di të bëj. Një autokrat që po merë peng të armë shtarë. Po, kaq di unë të bëj. Që në Shqipëri le joni votën e lirë. Ta bëjnë ata të tjerët me kazma, me lopat, me kashnikov. Unë kaq di. Unë di ti flasë dëmërës të qytetarve, logikës, kaq di unë. Kaq kam në dorë, bu. Kaq di unë. Burimi është për një... Po revolucion në vizje, revolucion se që ndodhi në Ukrainë në Mejdan. Jam unaj. Dikur. Nuk jam unaj. Po e kërkon gabim, është gabim në emision. Unë jam tjetër njeri. Unë jam ky që jam. Mundësit e një regjimi. Jam unaj. Është duke kërkuar Che Guevara-n. Jo Che Guevara-n. D'akord, ke të drejtën tënde, unë nuk jam unaj. Unë jam, dëgjoj të shpjegoj çfarë jam, se ndoshta s'na kanë ndjekur. Unë jam Adriatiku. Zoti Burimi, se nuk na ke ndjekur më zhuket. Unë jam Adriatik Lapaj, avokat, pedagog i së drejtës, aktivist ndër vite, njeri që ka ndjekur kauza publike, që e ka të shenjtë profesionin, qytetarin, edhe angazhimi qytetar, që mendon dhe beson të fuqia e qytetarve, që beson se qytetarët e këti vëndin nuk shiten, por janë ligështuar nga pazaret e të mëdhenjve dhe nuk u ka interesuar më politika, dhe e kanë trajtuar si plaç pa vlerë, unë besoj fort të qytetarët e vëndit tim,
mund ta kem gabim. Unë në rrugën time i flas, po të lutem më lër të maroj. Po të vjedhni votën. Po më lër të maroj pra, më lër. Po të vjedhni votën. Po ta maroj apo tani? Po dale o ta maroj. Ja ta maroj. Unë besoj fort te qytetarët e vendit tim që nuk janë plaçka pa vlerë, siç i trajtojnë ca e ca, e i trajtojnë si sende që shiten e blirin. Jo, unë mendoj që shqiptar kanë dinjitet zotri. Janë tradhuar ndaj nuk i kanë kushtuar rëndësi. Unë mendoj që shqiptarët kanë dinjitet. Po kështu si shtemu. Dhe unë mendoj, kështu më thoshin mua nuk do të dalin njerëzit në përtakime. Dhe ju jeni dëshmitar, të lutem fute videon e Athinës. Fute. Fute ta shohin njerëzit. Se do pak. Po, kishte shumë njerëz, e konstatoi. Shuna e ka parë. Kështu na thoshin Adriatik. Si do të dalin njerëzit se këtu është diktaturë ashtu kështu? Po ky shtet i hajdutërisë. Po patjetër. Por nuk janë shqiptarët aq, e nuk e them për klishe. Do t'i shihni deri në fund. Se siç na thoshin nuk do dalin njerëzit, shikojeni sallat edhe sheshet kudo po shkojnë. Dhe unë të garantoj ty. E ke video fute. Dhe unë të garantoj ty. Unë të garantoj ty që modeli që unë përfaqësoj është një model që një nuk shan. Më ke dëgjuar ndonjëherë të shaj? Dy. Nuk merret me familje dhe askujt. Sepse unë e konsideroj politikën si debat, ideve të atyre që merren me politikë. Tre. Nuk e kupton burimin. Tre, po të shpjegoj, Tre. Po të shpjegoj, o zotri, po të shpjegoj. Tani do të pres. Mirë, tani ta bëjmë radhë. Edhe po mirë përktheje. Po çak, çak. Po përkthe të gjy të të thonë. Po më lë. Shantin e familje, çish ku i bën referencë? Përktheje. Po fol, në rregull. Po jo. Ti 1 2 3 po mbret si James Bondi. Bëshoni pa bëshoni çash kjo. Unë s'flas po s'më latë flas, a i ka ardhë në mision, duket. Jo, nuk është me mision. Po me mision, s'a i s'më latë flas. Nuk është me mision. Fjesht do të një sa për pyetje. Po për pyetje, ka qytetari. Jam i sigur që jeni, po shumë pika jeni të këndit e përbashë. Po ka qytetari, mo zotri, do me thënë, kur njëri fletë, tjetëri dë gjonë. A, ti këmë përre fjatën mua, a, shi. Kjo qytetari e dhe, si pas të je, bëj se të mu mësë bëjë Ti këmë përre fjatën mua, të të vitë mirë. Dhe akord, fol. O, labaj. Dhe një të pyës, tani, the, pika parë, nuk me familje. Ku ti bëre referencë? Jo, nuk kam nuk të përgjigjem se referenca ja u them unë. Referenca është Zoti Berisha, ja ta them unë referencën. Kam fare. Zoti Berisha që është marrë familjen e gjithë sesit edhe politikanë të tjerë nga politika e vjetër po i quaj kështu. Po pse ka Zoti Berisha ne? Sot në Shqipëri është vetë Rama, çka ka Berisha vdesin nesër. Kur të marrë këtu 50 fjalën edhe. Kishë ri akoma, çka ka Berisha? Pse ka Zoti Berisha? Po, është te modeli, nuk është e individi. Se u mor me Zoti Rama, u mor më shumë. Zoti Berisha se përmendi. Po çfarë? Punë ka me familjen. Nuk merr me qeverin, ç'pun ka me të tjerë. Mi kthemi edhe një herë te tema. Lapaj, beson që drejtësia mund ta ndihmoj politikën në 2025? Modeli që unë besoj në politikë është modeli njeriu që nuk shan. Ja pan hajrin shqiptarët atyre që shanin. Shan kë, jemi shëmbull. Po mi mo duhet të më lësh, po e di unë si flas. Po je buj Zus kështu si çfet, më lë robur e di unë si flas. Po a, sa po thën nuk shan. Sa po thën që nuk shan njeri më shave. Sa po thën nuk shan njeri. Sa provokon me buj Zus. Sa po thën që nuk shan njeri. Bravo la pej. Sa po thën çast që modeli yt është model që nuk shan. Mirë, ta lëm ta mbaroj pak. Pra modeli im është modeli njeriu që nuk shan në politikë. Ah. Buj Zus është modeli njeriu i cili nuk merret me familjet e të tjerëve në politikë, sepse e konsideron politikën si arenë të ideve të atyre që merren me politikë. Modeli ja, aty, modeli aty që nuk... Po Trump i kësha, po pëse të shqetsojnë i dede mija ka shumë më zëtri. Po Trump, nuk është problemi politikë, o lapaj. Nuk është kjo, nuk përështë që ta atë një përse një nuk shanë. Trump i shanë nga një të derin darë, e trajtonë Biden si kriminal si hajdu, dhe kërësos Bidenin e ke në Trumpin në kërësodajëve. Nuk është kriter kjo, nuk është kriter mosharja. Burimi, kam një pjetë për të burimi. Bëjeni ju. Më lejo të bëj një pjetë burimi. Burimi, do zdosha... Bua për bukë të thonë mos shanë. Burimi, bëjeni ju, bëjeni ju. Ola, pa kuje, më kuje, kuje, kuje. Në zikare, ti në Amerikë po të shanë ka misë e ndarë, fuqie e parë në botë, po burimi, do të bëj një pyetje, mos ndoshta po tregojmë më të ashpër se ç'duhet me një lëvizje që po s'ka gjë unë mbaj politike zyrtarisht ende. Unë i përbaoj jo një burim për 17, problemi është që bën kakofoni. Ti do drujnë. Që vjen la fajso të thot ty. Pa të duket një gjuhë druri kjo. Unë nuk e dirova një moment dhe shikoj në YouTube kur tha që ose votojnë për neve, ose mbrapa mos vinë tankon qan. Po mirë, kështu duam. Është konstatim problemi. Konstatim i drejt pra. Po. Do ti thuash ruse. Se nuk mund të thuash njerëzve na votoni ne ose ikni kështu. Është ai juaj.
Këtë shkosht të flasë politikan, këtë shkosht të flasë me Blinkenin, me vazhdojnë e bëjes në Tiran, me parlamentarët Europian. Këshu jeni mësuar aty ku punonti, këshu jeni mësuar kështi, para. Por Lapa e të këtë bënë, sepse Lapa për politik jo hynë në armisi me miqtë Amerikan, që ata nuk thonë që s'ka shqipis ka demokraci. Burimi, shikoj, shikoj me lejotët bëj një pyetje. Po, një pyetje... Po, edhe drejtë zotë burimi. Një pyetje... Po, një pyetje burimi. Kush e bënë Ramën? A e bënë Amerika? Këtë drejtë... Burimi, një pyetje. Një kreator në Egjipt apo në Arabi Saudite, kur Amerika thot që Arabi Saudite është miku më i madh. Këtë drejt, dona, për shkak të burimi, një pyetje, Po e trajton sigurisht një gjë e keqe që të kesh ndoshta suportin e ambasadës amerikane, ndërkohë që nuk besoj që është një gjë e keqe apo jo. Jo, s'flas për lapë, edhe një herë, lexoj një shkrimin sot fantastik. Të tre gazetarë francezë shumë të njohur, që punojnë për media publike, me titullin e madh Autokrati Rama, që është bërë aleati perëndimorëve. Dhe denoncojnë këta tregista francezë sot, më në fund erdhi shkrimi. Denoncojnë pikërisht këtë real politik të perëndimorëve. Sepse me Melonin ai i merr refugjatët, me amerikanët u merr afganët, me francezët me gjermanët, i thotë që unë jam stabër dhe këta artikull mbyllet dhe për këto gjëra, për këto nderi që bën Rama, këta mbyllin syt ndaj një personazhi që shkëtet e njeriu të pozitës, që vjedh, e thot shkrimi, që vjedh, që ka shkuar dhe reformën drejtësie, ka të rësuar si një element për të gjitha gjykatës që nuk e favorti, e thot francezit e gjithë. Më duhet të thot Lapaj, jo francezit. Po, Lapaj. Cile është pyetja? Si mundet e di Rama, me sa kuptova. Po, thelbi. Unë mendoj që... Jo vetëm Rama, po gjithë politika, se ti e një forcë e re politike që ndoshta synon të marri nga gjitha anët. Po, unë mendoj, modeli jon politik është ky që po shpalos. Modeli njerëzve që flasin me argumenta dhe që kanë vizionin e tyre. Ne nuk jemi në këtë rrugë as për të mahkuar, as për të shar, as për të vënë gjoba lart e poshtë, se ka dhe nga këta që vënë gjoba lart e poshtë. Ne jemi në këtë rrugë për të shpalosur idet tona. Doni t'i dini idet tona, ua them unë. Ne jemi që në këtë vend të hapet sistemi elektoral, që ti të votosh atë që ti do dhe jo atë që thot kryetari. Ne jemi që në këtë rrugë diaspora të votoj se mendojmë ato faktor që të thash është e rëndësishme. Kush e mendon ndryshe? Kush e mendon ndryshe? Po duhet më lësh të unë të preva. Duhet më lësh të flas. Po më mbet këmbë. Ta përfundoj. Burimi e vlerësojnë qytetarët, duhet më lësh të flas. Ne lutem ti ta përfundoj se kemi 45 minuta që s'po themi asgjë. Fol. Fol, vazhdo. Kush kundra po të diasporës? Po fol më dakord. Pyet zotin Burimi, meqenëse unë thasem pyet e mua, fol. Po ti, unë kam një histori. Jo, thotë ja, është dakord me ty. Është dakord me ty. Po ti, ç'është dakord me mua? Dua sufler, unë dua të flas. Ai thotë jam dakord me sa po kuptoj. Ti gazetar, jo ti flas pak. Ti gazetar, ti fal, ti po kanë. Ç'është ky mund të kapas? Kan 30 vjet, ti akoma s'e lidh nuk u bëre gazetari. Dhe përzash se ti i njëj mirë për ndim. Ju vini për skena mediatike për të bërë propagandë. Ti vjen këtu mjeke, ti ke si tribun për të shtuar atë tuaj. Po unë sekretar nuk vjen këtu kurs. Unë jam këtu për bërë debat. Po ti mund të më lësh të flas, po ti dakord. Por ti e perëndia në tokë, po më lër të flas. Do të programi më është vota diasporës? Po më qafsh. Kush është kundra votës diasporës? Mirë, ta dëgjojmë pak. Ti të bësh konkrete po. Dakord. Mos mund po si gazetar. Ke shumë të drejtë. Tani do na lësh të flasim. Ta lëm, Burimi, se nuk kemi shumë kohë. Që ta kuptoj publiku, të kuptoj diçka dhe publiku, se po merremi me debatet vogla. Okej, po thoshe që ne jemi që qytetarët duhet majnë anën e atyre dhe një mundësie të re që thotë që ligji për referendumet duhet jetë një realitet në Shqipëri, sepse duhet që ata të cilët vendosin t'ja marrin ujin lumit të Vlorës, pa i pyetur, e të heqin lumin e Shushicës nga rrjedha natyrale dhe t'ja çojnë resorteve, të Filanit apo Ypsilonit, të jenë të pyetur mbas një ligji për referendume. Ne jemi që të depolitizohet administrata zgjedhore, që ata që numrojnë votat, apo ata që administrojnë kutitë e votimit, mos jenë militant partish, po të jenë njerëz cilët vinë jashtë partive politike, siç e ka Greku shumë e vendet tjera. Ne jemi që sa i takon programit të ndryshimit të vendit,
jemi që të hiqen tatimorët për biznes në voglë dhe të mes. Të hiqen, më të hiqen nga rruga, të hiqen fare. Sepse shkojnë dhe janë shkojnë në taksi dalë. Kështë kundra, pa e dhe bëje. O zotë të ima, o lapaj, po kështë kundra këtë e i? Që të në jemi që të toket e të rungullatë. Nima, unë këto ditë të themë. Këto ditë të themë, unë tani. Dhe jemi që të bëj kojë bukur. Po këto ditë të themë. Kështë kundra, bëj kojë bukur. Këto ditë të themë. Nuk e di, unë ditë themë ato që di unë. Ti çke që hidhesh kështu, se s'të kuptoj, çka ke? Çka ke u çetë burr? Çka ke u burr? Me 18 vjet shkollë. Oj, çeto çeto u bëj kështu, çka ke? Çeto burr, çka ke po flas? Nuk mos ndryshohet. Po i tani tani më. Po shëdon. Po pak seriozë. Okej, ke drejt. Ke drejt. Vazhdo. Ore, ose jo, nuk vazhdoj më. Po fol ti. Po fol ti. Fol ti. Po po s'bë politikë. Po fol ti pra. Kuaj gjëra të qetësishme edhe një herë. Fol ti. Ti do referendum. Ai sta bën referendum. Çfarë do bësh ti? Ke të drejtë, nuk do bëja asgjë, tani folti. Po mirë, tash s'mund të jemi kaq shtyrës për të bërë gjëra ndoshta që. Po të flas ai pra merre pyetje. Brenda rregullave të demokracisë do funksionojë dhe lapa. Të lëmon të flasësh tani merre pyetje vazhdo emisionin me atë, se unë nuk kam shtem tani, se në tre fjalë më ndërpret. Jo, unë kuptova që burimi është dakord me ty, se sa jam dakord me ty. Burimi është në mision për të. Jam dakord, jam dakord. Dakord, ja dole. Bëj një pyetje, burimi, dua ti bësh një pyetje. Ja dole, enjësh. Çfarë pyetje do t'i bësh lapajt? Jo, më nuk marr pyetje nga ai. S'marr pyetje nga ai, cilët nuk dëgjojnë. Po nuk marr pyetje. Pas do ta dëgjoj pyetjen. Nuk kam nevojë, nuk marr. Gjen e pyetjes së ti. Jo, jo, se nuk më dëgjon. Pyet kot se nuk më. Sistemi detic lapaj për ty funksionon apo në Shqipëri? Spaku funksionon apo jo? Mo, dhe mund të jetë spaku ajo që mund të prodhoj shumë politik për zgjedhjet. Jo, funksionon apo jo? Jo, po. A është kënaqë ky lapaj? Nuk dëgjon ti, duhet të dëgjosh që të përgjigjem. Jo, nuk flas me njerëz, nuk harxoj frymë me njerëz. Vetëm të lutem dëgjoje burimi. Drejtësia, drejtësia re. Ka besim Adriatic Lapaj se është një drejtësi e pa kapur dhe që po funksionon për të gjitha palët. Un jam mbështetës i fuqishëm i reformës në drejtësi, sepse besoj fort që ky vend duhet të kaloj dhe të jap fund pa ndëshkueshmërisë. A është bërë në mënyrën më të mirë të mundshme? Un besoj që jo dhe kam qenë nga të parët që kam folur, por ky është një proces që nuk duhet bëj pas. Në këtë vend ne nuk duhet të harrojmë që politikanët nuk i hapnin telefonin prokurorëve. Fare o fare, jo më të shkoni në prokurori. Tani jemi në një situatë ku po hetohen, ku disa ish ministra janë arrestuar, kanë bërë burg. Disa kryetar apo ish kryetar bashkisë janë në burg. Shumë ish ministra dhe ministra aktual janë në hetim dhe po shkojnë në spak. Kryetar bashkisë shkojnë natën, zotëri. Që të përmisohet, në të gjëra, që të përmisohet? Propagandë prapë. Sa po thek, që të përmisohet, të gjithë, lërë propaganda se më lothë propaganda, të lutëm, flasë nga Parisi, më lothë propaganda, më lothë, e kuptuam është i mirë. Lapaj nuk ka propaganda, nuk është pjesë e sistemi. Që të përmisohet, më interesohet, a i përmisohet, ti që ke pa etik fare në komunikime dhe më kuptoj që të stokën. Nuk e kuptoj do të sepse etika bazë komunikime është atë gjosh tjetërin. Tani unë nuk bje do të nivelin tënde dhe të hy të bëjë fol. Jemi në Francë, në Francë, i kemi për kokën në brekit. E ditit këtë gjë? Vazhdoje. Në Francë ne jemi anti-propagandë, në anti propaganda. Burimi po... Ka shkist në është i bërë. Ta të gjëmë në fund përgjigje në pyetjes tënde. Kalo gjëra reale, konkretë, zotëri. Ti ke marrë sot një njeri që nuk do të më lërë të flasë dhe unë s'ka më mbarë emisionin. Nuk e kuptoj dhe unë, po... Burimi, të lutem. Po s'ke tani ti e s'ke ardhë me misionin për të bëshur mushin rri bëhe tani do rritë rrimë debata dhe ullu nivelin dhe nivelli jo tani. Të lutëm ta të gjënë burimi se s'ke një kodë, të jam i detyruar ta mbrë dhe misionin. Se po ardhëm shumë kohë me debata, është tregus, zoti Arbe, është tregus i qartë, është tregus i qartë, që fjala ime u dhëm tani, dhe ka ndjek strategjin e re që lëshojnë lart e poshtë te Teolao të cilët nuk din të dëgjojnë, po vetëm të përtasin. Jeni viktim, vazhdo, jeni viktim. Po, po. Ka ngjesh burimi. Ke zgjurimi bëka konspiracion. Po, po. Është e qartë që strategjia juaj u ka futur në panik tashmë. Jeni në panik. Jeni në panik. Po, po, po. Ti dhe aty ku delti në darkë. Ti dhe aty ku delti në darkë që flet, jeni në panik total. Po, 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 është e qartë, është e qartë. Po televizioni këtu ku jam unë, është televizioni Berçës. Është e qartë, është e qartë. Është e qartë. Ka ish poshtë rejmë? E vlerësojnë që dëtarët. E vlerësojnë që dëtarët. Mirë. Unë flasë në ditë në ditë, por lapaj. Është zhurmusë, nuk ka. Kjo është, përbësh anë si Putini, ja? Këtë drejtë. Si viktima. Nuk ka më të tur për një këtë. Këtë drejtë, mirë. Erdhëm në fund, erdhëm në fund. E vlerësojnë që dëtarët.
Po. Ti tani ke bërë debat boshitar. Rinë ke të drejtë, je i nderuar. Erdhëm në fundet e kësaj pjese të Studio Live. E vlerësojmë që do. Burimi, faleminderit, Lapaj, faleminderit, kemi si që të kisha në studio. Shkojmë reklama, kthehemi në pjesën e tretë, do flasim për ekonominë.